përshëndes të ndëruar shikues, ju përshëndes. Sot gjatë këtij emisioni, ne do të njohim një ferm tepër interesante, me një risi që ndodh në Shqipëri. Për këtë arsye ne kemi ndaluar pikërisht në Maminas. Na ndiqni. Kur shkojmë në market për të blerë vezë, dilema e madhe shoqërohet me pyetjen: janë vezë fshati, vezë ferme apo nga natyra, apo vezë kompleksi? Dilema tashmë është e zgjidhur përmes vezës kokove, që vjen direkt nga natyra, nga fshati. Kokoal, edhe vetëm kokoal, i zgjidh dilemat e konsumatorit. Prandaj ndodhemi këtu sot, në këtë fermë natyrale, në këtë fermë rurale në Maminas. Sapo kemi mbritur këtu në Maminas, në fermën natyrale Kokoal, një fermë e cila mbashtron zogj për mish dhe pula për vezë të mrekullueshme kokove. Ndërkohë që mishi është i zogjve pula stren. Për të shpjeguar me themel se çfarë ndodh këtu në këtë fermë natyrale, jam me zonjen Ermonela Gumi, e cila është menaxhere e kësaj ferme, dhe me mikun ton të përhershëm, me zooveterinerin e nderuar në shkallë Shqipërie, Zoti Thanas Piu, i cili ka një kontribut jashtëzakonshëm në zhvillimin e fermave në Shqipëri, kryesisht atyre natyrale. Çfarë ndodh në këtë fermë? Përse ne duhet ta vizitojmë çdo market që ka furnizimet e fermës me mish pulastren dhe me vezë kokove? Do ta shpjegojmë më vonë këtë mrekulli të ndëruar shikues. Më kishte munguar prej kohësh kjo pamje e mrekullueshme me pulat të cilat lëvizin në gjendje të lirë në natyrë këtu në Livadh. Pula fshati, pulat të cilat janë të destinuar të prodhojnë vezën kokove, një vezë mjaft e shishme që vjen pikërisht për shkak të faktit se pulat janë të lira në kullotën e tyre, janë të lira të ushtrojnë instiktet e tyre të lindjes. Është vërtet një pamje të cilën nuk e ndeshim në impiantet moderne, në pularit të cilat pulat duket se janë të detyruara ta prodhojnë me detyrim atë vezën që ne e shohim për ditë. Por kjo është diçka tjetër. Është një produkt mjaft interesant që vjen nga këto livadhe në fshat, pra është një mbashtrim krejtësisht rural. Do të kemi rastin të flas këtu me zotin Thanas Piu, i cili do të na shpjegojë me holësi se çfarë ndodh pra dhe pse ky produkt është mjaft i pëlqyeshëm. Përse veza kokove është ndryshe nga vezat e tjera të impianteve, të pulave që rriten në mënyrë industriale. Jemi këtu në lëndinat e fermës, ku pulat janë mjaft aktive. Janë pula, do të thoja, fluturuese, pula që hypin pemë, pula që vrapojnë, pra ushtrojnë krejtësisht instiktet e tyre të para. Dhe vërtet, Ermonela, duke parë këtë lëndin këtu me pula, kemi edhe një farë nostalgjie. Na kishte marrë malli të shohim si thua pula në fermë, pula në fshat, pula në lëndin. Këto janë pula lëndine, po me një kontroll dhe një kujdes gati prindëror. Kanë pavarësinë e tyre. Po ta shikoni, kanë atë lëshmërinë e tyre të lëvizjes, madje unë quaj ndonjëherë grifshat e vogla, sepse ato janë të pabindura nëse ti në një moment të caktuar do të thuash futuni brenda. S'ka orare. Hyn, dalin sipas qefit. Më pyesin shpesh me çfarë ushqeni. Edhe unë i them, do t'ju korrigjoj. Nuk ju ushqejmë ne. Ushqejnë vet. Han vet. Ushqejnë vet. Ua kemi krijuar kushtet që të kenë lëshmërinë, ambientet e tyre që duhet jenë të përshtatshme dhe me racën e zgjedhur, edhe pjesa që është e jashtëzakonshme dhe që nuk ka recepturë në botë që ta jep, dielli. Shpesh më thonë ndriçimi dhe dielli. Ndriçimi i kontrolluar brenda shërben për pjesën e tyre natën. Gjatë ditës ato janë totalisht në rritje të lirë dhe ajo ua jep cilësin e jashtëzakonshme të vezës, po dhe shëndetin e vetë pulës për vezën kokove. Dhe në fakt duhet thënë se kjo vezë, veza kokove pra, përmes një pule e cila ushqet me rrezet e diellit, që e gjen ushqimin vetë si shtoni ju, ka mjaft element që mungojnë tek vezët e tjera apo jo? Po pa tjetër, ne prandaj i mëshojmë asaj, po themi, parullës, klishes që pula e shëndetshme dhe pula pastres të jep edhe një prodhim cilësor. Kjo pulë, nëse rritet në gjendje të mirë, të lirë, çfarë gjendje lumturie shëndetësore ka, atë do të prodhet tek produkti final, që është veza. Një pulë e shëndetshme do të japi automatikisht një produkt cilësor dhe të shëndetshëm. Omegën si e siguron? E merr nga bari.
e merë nga të gjithë elementet. Këtu janë çdo gjë, janë edhe kulturat që janë mbjell në këtë lëndin, janë kultura sezonale, kulturat e dimrit, kulturat e pranverës, kulturat e verës, që të garantohet asaj gjithë cilësia e kompleksit, po themi të vitaminave dhe të gjithë elementve të tjerë që janë bazik në prodhimin e një vese të shëndetshme. Duke qëndruar këtu në ferm, shoh se pulat jo vetëm që janë shumë kurështare, por dhe nxitojnë pas ngjyrave të ndryshme. Ne kemi vënë re për te literaturave, kemi vënë re që kanë reagime të ndryshme ndaj uniformave të punonjësve që shërbejnë dhe mbikëqyrin ato. Preferojnë të bardhën dhe të gjelbrën. Shohim këtu edhe furriqet, janë shumë interesante, janë me ngjyra. E kuqja dhe portokallia janë përcaktuar si ato ngjyra që e tërheqin më shumë pulën për të bërë vezën. Dhe ato instinktivisht shkojnë drejt atij furiku për të bërë vezën. Arsyeja që uni kam edhe për jashta, janë dy arsye pse i kam lënë. E para që ato të mos mësohen të bëjnë vezë në gëmusha apo në shkure, që gjithsesi ka atë pjesën që mund të çdoj pak cilësia, edhe e dyta që pjesa e furrikut të shërbej edhe si ndihmës që ato të mos ta ndjejnë momentin që hynë dalin brenda nga pjesa ku mbahen gjatë natës. Ajo çfarë veri unë këtu në këtë ferm, në këtë lëndin, plot bar, plot ushqim për pulat, është fakti se pulat vazhdimisht çukisin tek këmbët, tek ngjyrat, tek përparset tona dhe shoh një sqep krejtësisht të plot. Cila është arsyeja? Po kjo e diferencon fermën Kokoal. Së pari në mbrojtje të shëndetit të vet shpendit, në këtë rast të pulës për vezën kokove. Mbrojtja e të drejtave të tyre. E dyta, sqepi pa prerë u shërben që ato të marrin natyrshëm barin jashtë. Pra, kjo është edhe një tregues tjetër që kjo vezë kokove nuk prodhohet nga pula në kafaze. Pulat në kafaze u apresin sqepin? Po. E kanë, po themi gati-gati të detyrueshme, sepse duke qenë brenda numër shumë i madh shpendësh brenda kafazit, ato kanë tendencë pastaj kanibalizmi dhe të shokisin njëra tjetrën që pastaj është e vështirë ta menaxhosh. Kjo pulë në rritje të lirë mësohet me dritën, mësohet me hapësirën, nuk ka asnjë lloj agresiviteti përveç se kureshtjes. Është një pulë fantastike, kureshtare, lozonjare, bie në dashurimet. Po. Në fakt unë e imagjinoj një krasitës duke prerë sythë, duke prerë lastarët e pemëve, por kurseci nuk mundem dot të përfrytëroj një njerëz i cili më gërshër për sqepat e pulave. Ka tipologji të ndryshme të rritjes së shpendëve, ne kemi zgjedhur këtë që është dhe më cilësoria, edhe më në mbrojtje të shëndetit të shpendëve. Dhe krejtësisht bio. Teksa ndodhemi këtu në lëndinat e kësaj ferme, plot me pula, është vërtet diçka e bukur dhe në interesin tuaj të ndëruar konsumator, për të dëgjuar se çfarë thot njeriu që i ka kushtuar gjysmë shekulli jetë pikrisht vezëve, pulave. Ndodhemi në këtë mjedis krejtësisht natural, në këtë fermë, dhe mendimet e tij janë me shumë interes. Këtu jemi në një firmë e cila ka veçori në mbashtimin e shpendën në Shqipëri për prodhimin e vezëve. Veçoria e saj qëndron që pulat në përgjithësi rriten në ambiente të hapura. Kjo u jep atyre disa mundësi. E para, që marrin dritën e diellit dhe ajrin natyrore, në ndallim nga ato që rriten vetëm në kapanonet që marrin dritë artificiale dhe shumë pak diell për të mos thënë as pak diell. Këto janë dy faktorët që i bëjnë këto tipe pulash të prodhojnë vezë me cilësi më të mira nga pikpamja organoleptike, por mbi të gjithat që të prodhojnë vezë me cilësi shumë të mira në shijen e konsumatorit, e cila është e veçantë për të gjetur pse, se kombinohet shumë bukur mbashtrimi i tyre në natyrë me sasira të vogla të ushqimeve të përpunuara. Pjesa më e madhe e ushqimit këtyre sigurohet nëpërmjet ambienteve natyrale, siç e shikoni edhe në këtë ambient ku pulat janë përndarë në mënyrë pak a shumë uniforme, ku u sigurohet uji në mënyrë veçantë, u sigurohet dhe vendi përpjellje të tyre gjatë kohës që ato janë jashtë. Plus kësaj përfitojnë këtu nga rrezet
e dielli që këtë se që gjithë sot, por dhe nga vetë ajri që nuk është ajri mbyllur i kapanoreve, i cili për arsye të ndryshme mund të jetë dhe i dëmshë për pulat në qofë se aji është i rëndua dhe nuk është i ventiluar. Këtë ventilim këtu e bën natyra dhe nuk kamo nevojë që të putim as ventilator, as freskuese për të bërë të pulat, sepse freskun e jep natyra, ventilimin e jep natyra. Ushqimin një pjesë të ushqimit e jep natyra, atëre kemi të bëjmë me një prodhim që është pothuajse natyral. Në kjo pikpamje, unë do të isha i mendimit që në Shqipëri ka mundësi që ndërmarje ose firma tyra të ndërmjetve që i themi neve, mund të bëhen në tëra vendet rurale të Shqipërisë, sepse janë afër mjediseve natyrale, kanë këto avantazhe të cilin përmenden dhe prodhojnë vërtet vezë me tipit biologjik që i themi ne, për të dalluar nga vezët e tipeve industrial, të cilat edhe ato, jo se ka në i gjë të keqe, por nuk janë kaq të shijshme sa që janë vezët e prodhimi natural të pulave. Dhe prandaj natyrisht e kanë koston, për gjitha këto arsye e kanë koston diçka më të lartë, prandaj dhe çmimi i tyre në treg është normale që do jetë më i lartë. Pra këto janë arsyet që i bëjnë këto pula më avantajose se pa pulat që mbahen në komplekse industriale, të cilat rinë pothuajse tër jetën e tyre 12 deri 14 muaj mbyllur dhe me ventilacion artificial, me ndriçim natyral, të cilat janë natyrisht që nuk janë të mira për organizmin e shpendëve dhe për prodhimin e vezëve në tërësinë e tyre. Me këtë lëndim të kësaj ferme, ku pulat kullotin lirshëm, janë dhe furriqet, cilat janë të bëra këtu, që pikrisht pula të hyp dhe të bëj vezën e saj. Është një moment interesant ky profesor këtu. Shumë interesant. Këtu jemi në instalimin e furiqeve të përpjellën e vezën nga pulat në natyrë. Dhe kjo është e veçanta, sepse dhe furiqet ku ato japin prodhim janë në natyrë. Së bashku me pulat në natyrë janë dhe furiqet. Zakonisht llogaritet që një furik të jetë për 4 deri 5 pula, në mënyrë që gradualisht me kohën që ato pjellin të kenë të mjaftojnë furiqet për pjellën normale të tyre. Ato natyrisht që në rastet e mashtrimit natural mblidhen me dorë dhe në rastet veçanta mund të mblidhen bëhen edhe të mekanizuara. Vërtet një vezë e natyrës, profesor. Ne ndoshta atje në përzyra do hapim një 2-3 vezë për t'i parë dhe ngjyrën edhe të shikojmë normalisht ngjyra aty duhet të jetë një shkallë 8 deri 9 asa janë edhe ngjyrat e vezëve të pulave të fshatit. Në krahasim me ato të kompleksëve që kanë midis 12-15, që tregon që kanë më të fortë se ç'duhet në krahasim me natyrën. Dhe ky është avantazhi i këtyre tipeve të vezëve që prodhohen në natyrë krahasuar me ato që prodhohen në komplekse të vetë, cilat siç e kam thënë, janë shumë të mira, por nuk janë më të mira se këto që prodhohen në natyrë. Po. Rrini me ne ndërkohë, do të keni rastin që të shohim gjëra tepër interesante edhe provën e vezës të bashkë me profesorin pas pak. Veza kokove është vezë fshati nga pula të rritura në ambjente të hapura. Ion ka faze dhe të kombinuar me natyrën, me livadhe të gjelbra dhe ajër të pastër për të rritur të lira dhe për të garantuar cilësime të lartë dhe shije të shkëlqyer të vezës. Po cili është ndryshimi nga vezët e tjera që prodhohen nga pula të rritura në kafaze, pra industriale? Veza e freskës duhet të shohë disa karakteristika. Një nga të parat e më të thjeshtat është madhësia e dhomës së ajrit. Dhoma e ajrit të vezëve është zakonisht në pjesë fundore, që unë e kam vizuar kështu që në këtë vezë konkrete. Kjo duhet të jetë sa më e vogël e mundshme. Kjo mund varion nga 3 deri në 10 mm. Unë këtu po e mas këtë konkretisht që e kam shkalluar këtu dhe kjo është midis 2 deri në 3 mm. Pra është brenda normave të vezë freskës. Kjo është një nga të parë që duhet të sa më e madhe të jetë dhoma e ajrit, aq më e vjetër ose e mbajtur keq veza, e cila tregon që është diçka më e vjetër. Pasi kemi matur dhomën e ajrit, hapim vezën. E rëndësishme është që veza të jetë sa më e lartë e mundshme, të jetë 6-7 cm në jetë, dhe e bardha të jetë sa më e ngushtë e mundshme. Vezët që të bardhën apo të verdhën e kanë të hapur, tregon që janë vezë jo shumë të përshtatshme ose të vjetra. Veza që kemi këtu për para është vezë ideale e freskët si për madhësine të vezës, ashtu edhe për madhësine të bardhës. Veza e ngjyre të fshatit zakonisht është midis
8 deri në 10. Kjo midis 10-11-ës, ndërsa zakonisht pulat e komplekseve e kanë midis 14-15-ës. Pra, kjo më është shumë afër vezës të mbajnë fshatarët e vërtet. Të shohësh se si bëhet veza në furrik atje në Livallë, nga kjo pulë në gjenje krejtësisht naturale, dhe të vish këtu dhe ta bësh gati për treg. Nuk e lëm shumë kohë në furrik. E marrim, e paketojm, e ambalazhojm dhe direkt e çojm ke konsumatori. Është freski ditore. Me këtë paketim. Me këtë paketim dhe me të gjitha mënyrat e rritjes të paraqitura sipas rregulloreve. Është pikrisht ky produkt i Kokove, një vezë mrekullueshme që vjen nga ferma që ne e vizituam sot. Na bën përshtypje pikrisht këto pajisje, të cilat do të na shpjegojë Ermonela. Për mirë rritjen dhe mbarështrimin sa më të shëndetshëm të zogjve të mishit, pulastren, po dhe të vezës kokove, ne përdorim çdo burim natyror. Në pjesën e parë pam livadet e hapura, pemët, jeshillikun. Përdorim edhe energjinë e rinovueshme. Këto invertera janë pajisjet më të fundit të paneleve diellore që ne përdorim për të garantuar cilësi sa më të mirë të zogjve të mishit edhe të vezës të prodhuar nga pulat në rritje të lirë. Ju e përdorni pra të gjitha burimet që mund të rinovohen. Po e respektove natyrën, ajo të përgjigjet me të njëjtën mbueri. Këtu, pas shpinës time, është kapononi i zogjve për mish. Janë zogjë të porsalindur, le të hyjmë brenda. Ky është një ambient mjaft i rëndësishëm dhe interesant i fermës. Janë pikrisht të katër lloje zogjë, cilët të sapo kanë ardhur, janë të sapo lindur, të cilët do të kenë mundësinë dhe shansin që të ushtrojnë instinktet e tyre në një jetë krejtësisht rurale, siç do ta shohim më vonë. Janë, siç e tham, katër lloje zogjë, të cilët vërtet janë mjaft të shëndetshëm, por më tepër do të na tregoj pikrisht për këtë zoti Thanas Piu, zo veterinerë mjaft i njohur në Shqipëri, që ka shërbyer gjithë jetën pikrisht me shpendët. Profesor, pam zogjë cilët janë të vegjël, 24 orësh. A mund shpjegosh për të kuptuar se çfarë ndodh, domethënë, me zogjt deri në momentin që ata shkojnë drejt therjes? Ndërkohë jemi këtu në territorin e zogjve për mish. Ashtu si ju këtu jemi në një territor të rritjes së zogjve për mish. Procedura e rritjes tyre është, si mund të them, hibride. Zojt merë një ditsh nga importi dhe mbajnë deri në moshën 20-25 ditsh në ambjetet të mbyllura, për shkak të kërkesave që kanë ata për temperaturën rrethifisht 32-33 gradë. Dhe që gradualisht, kur arrinë moshën 20-25 ditshe, temperatura atyre mund të shkojë, do më e përstashme, 18-20 gradë. Pra bëhen adaptibil për kushtet që të rrinë jashtë. Pas kësaj moshe, zojt dalin nga kapanonit dhe futen në kapanon vetëm në periudhën e darkës. Gjatë ditëve me diell dhe gjatë ditëve që koha është e mirë, të zojt rrinë tër periudhës nga mëngjesi deri në darkë, rrinë në ambientet jashtme siç shikojmë edhe këtu.
Në këtë rast përfitojnë, siç e thamë edhe për pulat, përfitojnë nga rrezet e dijet, përfitojnë nga ajri i pastër natyral, përfitojnë edhe gjithnjëkohë edhe nga barishet që shikojmë këtu. Kështu që i japin mishit në këtë kuptim një shije më të veçantë në krahasim me mishin e prodhuar nga kompleksi ku zojt me mishit rriten të gjithë brenda kapanonave. Ky është avantazhi edhe këtu. Në këtë rast ka një diferencë në kuptimin e shpenzimeve që bëhen, por këtë duhet ta justifikojnë me çmimet e mishit që shiten sepse janë më organik se sa mishi i prodhuar nga brollerët në kushte intensive të plota. Ushqimi i vetëm që u jepet zogjve për mish, pra pulastrenave, është soja dhe misri, i bluar dhe i përzier bashk. Pulastreni kishte munguar me kohë, por kompania Kokan e sill atë për ju. Vazhdojmë të qëndrojmë këtu në territorin e zogjve për mish. Un pak më parë sapo kam biseduar me zotin Piu, me këtë zo veterinar mjaft të njohur, dhe tani jam përsëri me Ermonelën. Është një pamje vërtet e bukur kjo. Ermonela është e përditshme këtu në këtë lëndin tashmë të zogjve të mishit. A mund t'rregoni të lutem përparësit që vijnë, domethënë tek mishi i zogut? Ti e quajtë territor, un këtë brenda për brenda e quaj këndilorave të zogjve për mish. Sepse i kemi vendosur edhe objekte shtesë që ata të ndihen jo vetëm të lirë, po dhe të argëtuar. E kam përmendur disa herë sepse argëtimi dhe mos prodhimi i stresit ndikon si ke cilësia e vezës nga pulat e vezës kokove, ashtu dhe ke cilësia e mishit të zogjve të mishit pulastre. Rritja lirë, përparësia, shmang mbi të gjitha përdorimin e antibiotikve. Këta zogjë në këtë mosh janë në rritje të lirë në ambientet të hapura, kur janë nga mosha 24 orëshe, deri sa dalin në gjendet e lirë, kalojnë pa tjetër një regjim vaksinor të detyruar, që garanton shëndetin e tyre në visi. Dhe pjesa tjetër, ushqimi që marrin jashtë, i japin domosdoshmërisht vlerë të shtuar mishit të tyre. Pra, përparësit e zogut të mishit pulastren, është rritja e lirë, duke respektuar edhe regjimin vaksinor dhe duke parandaluar përdorimin e antibiotikve. Në çfarë peshe zakonisht shkojnë thertore? Zojt shkojnë në thertore në varësi të kërkesave të tregut. Sepse unë kam thënë edhe herë tjetër, këtu zogu i mishit pulastren nuk do gjendet kur i ngrirë. Është operohet me porosira, me kërkesa dhe nga subjektet e licencuar edhe nga individët. Dhe është i freskët. Është i freskët, është i licencuar dhe i certifikuar nga inspektorët e shërbimit veterinar dhe në visi edhe nga inspektorët e autoritetit kombëtar të ushqimit. Dhe momentalisht pesha e therur që kërkohet në markete është 1 kg, 900 gram, 1.1, 1.2. Kjo është pesha e zogut që kërkohet. Deri tani unë mbura që i rrisim në mënyrë të shkëlqyer zogjt e mishit pulastren. Po ja tregoj konkretisht produktin final, sapo të therrur. E dalloni që nga ngjyra, ka një ngjyrë rozë të lehtë, sepse nuk ka pigmente të shtuara. Zogu i mishit pulastren që rritet në gjendet e lirë, e merr vetë ngjyrën natyrale të mishit dhe ka një ndyrë natyrale. Asnjë shtesë, asnjë konservant, asnjë pigment. Mund ta shikoni edhe freskinë edhe cilësinë me sy të lirë. Sa janë të interesuar restorantet për ta patur si thuaç në menyn e tyre të përditshme zogun pulastren tuaj? Restorantet po na besojnë. Hap pas hapi që ne rritemi dhe ata e testojnë cilësinë e produktit ton, rritemi bashkërisht edhe me ata, shtohen kërkesat. Besoj sezoni verës edhe me ardhen e turistave do të jetë pozitiv edhe do të ketë një mundësi që një takon më shumë edhe zogu i mishit pulastren, po dhe veza kokove. Konsumatori po mësohet tashmë me risin tuaj. Sa jeni optimist juve që edhe konsumatori tashmë po ndërgjegjësohet?
Po shtysa që ne vendosëm të bëjmë këtë tipologji, edhe të rritjes të pulave të vezës kokove, edhe të zogjve të mishit pulastren, erdi nga konsumatori. Njohuria jonë, ekspertiza e të gjithë personelit këtu, edhe mbështetja e inspektoriateve, qoftë shërbim veterinar, qoftë AKU-s, bëri që ne pam që vendi kishte nevojë për këtë produkt. Dhe e bëm dhe rezultoi që ishte shumë suksesshëm. Ne nuk do të çdojmë, do të vazhdojmë të ruajmë të njëjtën cilësi dhe unë garantoj konsumatorin ton besnik dhe konsumatorin e të ardhmes. Kjo makinë po bëhet gati të shkojë në treg, po bëhet gati të shkojë rrugëve të Shqipërisë. Sa herë që ju të nderuar konsumator do ta shikoni këtë makinë me këto logo, mos e harroni, por fiksojeni qartë, sepse është pikrisht makina e cila doli nga ferma të cilën sot ne e vizituam. Largohemi nga kjo fermë me idejnë se tashme konsumatori shqiptar nga ditën ditë po ndërgjësohet për të konsumuar produkte që vinë pikrisht nga fermat e tila, si kjo që ne e vizituam në Maminas.